Përshëndetje nga studia lajmeve të dashur teleshikues të televizionit RES, zakonisht do të japim edicionin informativ të lajmeve. Lajme do të fillojmë me më të reja që ka ndodhur në vendin ton. Nesër s'ka dona fati paraqitjes për të votuar në kushte shtëpiake për personat e sëmur dhe të pafuqishëm, si dhe ata që janë në izolim për zgjedhjet për kryetar të komunave Mavrov, Rostush dhe Qendër Zhup, si dhe për antar të këshillit në komunën e Tetovës, që do të mbahen më 20 gusht, raporton MIA. Afati për paraqitjen për votim në kushte shtëpiake për personat e sëmur dhe pafuqishëm, si dhe ata që janë në izolim për shkak të koronavirusit, skadon nesër. Votimi për këta persona është më 19 gusht, një ditë para zgjedhjeve, bëri të ditur antari Komisioni Shtetëror Zgjedhor Boris Kondarko. Në pjesën për distinktivat e vëzhguesve duhet të shtojmë 5.000 denar, ndërsa për paravanet 30.000 denar dhe për fletvotimet rreth 600.000 denar. Kumtojnë nën kryetarja e Komisionit Shtetëror Zgjedhor Ditmire Shehu, duke theksuar se për disa prokurime kanë vetëm një ofertues. Zgjedhjet për kryetar të komunave Mavrovo dhe Rostush dhe Qendra e Zhupës dhe për antar të Këshillit të Komunës së Tetovës duhet të mbahen më 20 gusht. Me propozim të Ministrisë së Ekonomisë, Qeveria e Maqedonisë së Veriut ka miratuar vendimin për përcaktimin e marzhit më të lartë tregtar, si kushti veçanë në tregtim për drutë e dushkut, drutë zjarri ahu dhe peletit për ngrohje. Si pas vendimit, marzhi më i lartë tregtar për këto produkte për të gjithë tregtarët është të përcaktuar maksimalisht 10%, bëri të ditur Ministri i Ekonomisë Kreshnik Bekteshi, njofton portal.mk. Shuma e marzhit tregtar deri në 10% për mallrat e caktuara do të jetë e vlefshme për të gjithë shoqëritë tregtare, dhe tregtarët individual që marrin pjesë në zinxhirin tregtar në tregtin me pakicë dhe transportin për dërgimin e mallrave te konsumatorët e fundit nuk llogaritet në shumën e marzhit tregtar. Nxënësit e shkollave fillore dhe të mesme në vend si vjet kthehen në shkollë nga 1 shtatori. Do nëse kishte ide që viti shkollor të filloi 10 ditë më vonë, gjegjesisht më 12 shtator, konfirmoi për meta.mk Ministri i Arsimit dhe Shkencës Jeton Shaqiri. Ai bën të ditur se kjo praktikë e re është paraparë të futen nga shtatori i ardhshëm, dhe viti shkollor në atë rast do të zgjat deri më 20 qershor, transmeton portal.mk. Nga data 1 shtator, mësimi sipas konceptit të ri duhet të fillojë në klasat e 2-ta dhe të 5-ta. Për këto di klasa, thot ministri, ende nuk janë shtypur tekstet shkollore. Përsa i përket nëse do t'i arrim t'i sigurojmë tekstet në kohë, mund të them se do të ketë tekstet dhe materiale mësimore për klasat e 3-ta, të 6-ta, të 7-ta dhe të 9-ta. Tekstet e reja që do të shtypen për herë të parë për klasat e para, të 2-ta, të 4-ta dhe të 5-ta, të gjitha procedurat kanë nisur në Harkun kohor më të shpejt, thot Shaqiri. Këto ishin aktualitetet që kishin të bëjnë me vendin ton, ne lajme do të vijojmë me më të reja që ka ndodhur në rajonin ton. Në fazën e parë të projektit për furnizimin stabil të komunës Dibër me ujë, në të cilën u bëz vendosimi i valvulave të vjetra me valvula të reja, ka patë efekte shumë pozitive. Është mundësuar me këta aktivitete që të rritet prurja ujit nga burimi i Rosokut në rezervarin e Dibrës për mbi 30%. Këtë e ka vlerësuar kryetari Dibrës Hekuran Duka në kuadër të analizave që janë realizuar pas fazës të parë. Po të njëjtin vlerësim në seancën e fundit të këshillit të komunës Dibër e dha edhe kryetari këshillit të komunës Fuat Spahiu, i cili potencoi se këtë vit restrikcioni i ujit, me që ka tani një përmirësim të dukshëm në Dibër, u filloi në korrik e jo muajin maj siç ka qenë viteve të tjera. Efektet të fazës të parë të projektet të komunës Dibër i ka vlerësuar edhe ndërmarja komunale standardi dhe drejtoria e kësaj ndërmarje e krijesuar nga drejtori Burim Kaba. Usjellësi Rosok Dibër tani ka më shumë ujë, por faza e ditë do të filloj së shpejti, është kjo një projekt shumë domethënës i komunës Dibër. Në komunën rurale Qendër Zhup problemi me furnizimin me ujë këto ditë thellohet. Aktualisht sipas drejtorisë të ndërmarrjes komunale Kale, e cila menaxhon me usjellsin Rosok dhe Luçishtë, restriksionet e ujit arrin mbi 12 orë. Uji nuk ka shumë orë, si gjatë ditës, ashtu edhe gjatë natës. Drejtori ndërmarrjes komunale Kale, Etem Islamoski, thotë se problemi qëndron tek keq përdorimi i ujit
për pije, për vaditje të si përfaqeve të gjelbërta, por edhe për shkak të rritjes të kërkesave, me që aktualisht ka një numër i madh në këtë komunë të gurbeqarëve të cilët kanë ardhur në pushime. Në komunat Dibër dhe Qendërzhup janë regjistruar gjatë ditës së djeshme 5 raste të reja pozitive të virusit COVID-19. Institucionet shëndetësore thonë se rastet e reja janë nga Dibra, por simptomet të pacientëve janë të lehta. Burimet të njëjta potencion se dje është bërë shërimi edhe i një personi cili ka qenë pozitiv në COVID-19. Numri përgjithshëm i rasteve aktive në Dibër dhe Qendërzhup sot është 34. Dibranët, por edhe bashkëqytetarët tanë nga komunat rurale, Qendërzhup dhe Mravrov-Rostush, edhe këtë verën në pjesën më të madhe të tyre, verojnë në Shqipëri. Agjencionet turistike kanë informuar se ata më së shumti verojnë në Velipojë, Shëngjin, Durrës, Vlorë dhe Sarandë. Prezenca e tyre në bregdetin shqiptar dhe akomodimi është kryesisht në regji personale. Kur jemi tek verimet, të theksojmë se ka edhe një numër të konsideruashëm të dibranëve dhe banorëve të Zhupës dhe Rekës, të cilët verojnë në Turqi, Greqi dhe Malë të Zi. Këto ditë Dibra është përplot me mërgjimtarë. Kanë ardhur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe nga Shtetet e Evropës. Rrugët janë përplot me automjete dhe udhëtarë. Dinamika në Dibër është e madhe. Transmetojmë një video reportazh se si duket Dibra këto ditë. Thank you.
Shikues të respektuar, ky ishte etëra që kishim përgatitur për këtë edicion informativ, ju uroj shikim të këndshëm, bashkë, miru pafshim.